Evo sad krenuo dolje. Me pošlom džveti. Dođu na Flonza. Evo je lepar. Na dolni teren ku. Jem gjo sa të mloja me radhen lepar edhe në Flonza. Ka edhe fazana, po fazanat nuk. Kena mi gju. Derit pak të ndesat shumohen pak, përshkak se kena munges ty në shumë. Jenë shumë pak. Po me mujt me zatejt në njej, shkon mirë. Pak të mish me pa që ka. Hajde pash. Passa, ci. Bravo, hai deco, hai. Bravo, bravo. Bravo. Ciao, Tash. Hai.